unë të kisha nejtë anë një vetën e kisha lukë, me që ja pata njësë, që atë pasuja i ku marë, besoj që i ku marë. Nështë dhe smi, dhe? Nështë dhe smi. Unë anë një vetë me pas nejtë, më zitë më një ose me ishen. Sminja o pasëshin e mërshin trauma. Trauma. A shkuaj tashmë. Në dy javë. Kush? Vizita. Shkurta. Që zamër se vizit ki. Që se ka ardhë arti ti. Dobra. Po shok pak. A ki gjithë vetë akështu? Në mëse. Doja më ka gjithë. Mërë dhe pak shkurtës. Jo. Vla ditë e se shumë të zëtish. Së më një avë në që. Gjë bërë kjo a fullë që ty bërë. Vizdo është ta me zgavë të vedetë. Ja, vezëra, më si bërë me dhe me albios një kajtë. Po më ba fërë nërëvat që po. Ja për zemra e mos i përmetu në qëdita me këta, kur i bëjnë metë me të. O dhe ty kur shkën njërëva ka i herë i bëmetë? Ja, ja, po, diqysh me si fjollë, mos i përmetës. Ja, ja.